Me shtë nuk thimë edhe në pjesën e dytë e misionit, ku si që dini gjithë të shtund, kjo pjesë është e dedikuar për rubrikën Koha për Bebe. Sot do të flasim për shëndeti mendor dhe çrregullimet mentale tek fëmijët, ku këtu të pranishme kemi neuropsikologën klinike, Ilma Miftari. Në mëngjesi, Ilma, dhe faleminderit që ke ardhur. Faleminderit juve, faleminderit për ftesën. Fillimisht po e nisim, pasi që po flasim për fëmijët, po dojmë e ditë se a e din fëmijët do thotë për gjatë procesit të zhvillimit të tyre se kanë probleme, a mund të ndjejnë ata, apo si ndoshta reagojnë kur kanë një çrregullim mental, edhe që nuk është diçka në rregull me fëmijën. Zakonisht varësisht prej çrregullimit, por në përgjithësi kulturalisht ne të gjithë kemi besuar që fëmijët, sidomos fushnjët e vegjël, nuk kuptojnë. Gjë që teori e cila është hedhur poshtë sepse është parë që me fillimin e procesit të atashimit bebet fillojnë të kuptojnë. Në lidhje me çrregullime, deri në moshën kur fëmia ne vepresim që të flasë rrjedhshëm dhe të ndërveprojë me ambientin, nuk mund të kuptojë konkretisht që mund të ketë një çrregullim të shëndetit mendor, por duke e parë që nuk mund të komunikojë, nuk mund të ndërveprojë dhe nga paragjykimet që mund t'i vijë një fëmijë i cili ka vështirësi në komunikim, ka vështirësi në ndërveprim nga syt kurioz të rrethit, atëherë mund të fillojë fëmia të mendojë që mund të ketë një çrregullim të shëndetit mendor, por që në thelb nuk e kupton konkretisht se çfarë po ndodh me ta. Cilat janë moshat zakonisht që paraqitet ky problem pak më i shpesht, me që ti përmende prej fillimit moshën krejt të hershme? Varësisht nga çrregullimi edhe te kjo pjesë, sepse për shembull neve kemi menduar që duhet presim deri në moshën 3 vjeçare për të vendosur për një diagnozë të një çrregullimi pervaziv. Por gjithsesi me studime dhe avancimet normalisht në këtë fushë janë të vazhdueshme, është parë që shenjat e hershme të çrregullimeve, veçanërisht të çrregullimeve pervazive, fillojnë shumë herë. Ndoshta që kur foshni është 6 muaj, nëse ne e vrim që në foshni nuk po përpiqet të komunikojë me mimika, nuk po përpiqet të kuptojë mimikat, qëndron indiferent ndaj nënës, qëndron indiferent ndaj rrethit të ngushtë social që është familja e ngushtë, nuk reagon ndaj njerëzve të huaj, për shembull nuk e ka problem nëse e merr në krah një person që nuk e ka takuar më herët, ose nëse nuk i bën përshtypje mungesa e prindërve në një ambient të huaj, atëherë të gjitha këto janë shenja shumë të hershme të cilat mund të na tregojnë që ky fëmijë mund të jetë duke zhvilluar një çrregullim zhvillimi, një çrregullim pervaziv. Por gjithsesi ndër shenjat më të hasura dhe më të përmendura, pa dashur dhe të ngrem alarm, po gjithsesi duhet përmendet, janë të qarat të tezë gjatura të foshnjeve dhe fëmijeve normalisht, gjithashtu edhe periudha shumë të gjata të mbylljes apo qetësisë së jashtëzakonshme që do thot fëmia nuk reagon edhe kundrejt nevojave të tij fiziologjike, atëherë edhe këto mund të jenë shenja shumë të hershme që na tregojnë që fëmia mund të zhvillojë një çrregullim zhvillimi. Them mund sepse ka raste, fatmirësisht ka raste ku fëmia ka pasur të gjitha shenjat e lartë përmendura, po që me kalimin e kohës të gjitha shenjat janë zhdukur dhe fëmia ka vijuar zhvillimin e tij normalisht. Mirë, po a i shfaqin të gjitha, do të thotë të gjithë fëmijët këto simptoma? A janë të njëjta apo varet krejtësisht çfarë lloj çrregullimi mund të ketë? Normalisht varet edhe nga lloji i çrregullimit, por në fillimet e hershme simptomat janë të përgjithshme, simptomat ose shenjat që i përmendëm më herët. Por nuk duhet që ne të jemi vigjilent veçanërisht prindrit e ri që fëmia të ketë të gjitha shenjat që mund të lexojnë për një çrregullim ose të gjitha shenjat që neve përmendet që të dyshojnë që ai mund të jetë duke e zhvilluar një çrregullim. Ndonjëherë mjafton vetëm një shenjë vetme që e cila është mjaftueshëm treguese për të treguar që fëmia po mund të zhvillojë një çrregullim të shëndetit mendor. Gjithsesi, sa më i hershëm diagnostikimi, sa më i hershëm identifikimi i këtyre shenjave, trajtimi i hershëm gjithmonë ka dhënë ndryshime rrënjësore tek secili fëmijë dhe pothuajse tek secili çrregullim. Normalisht këtu bën diferencën çrregullimet neurologjike që janë pak me një natyrë më të komplikuar, por te çrregullimet e tjera për sa i përket shëndetit mendor, sa i përket shëndetit emocional, trajtimi hershëm ka qenë thelpsor që fëmia në një të ardhmen, për shembull nëse një fëmijë është vetëm diagnostikuar në moshën 3 vjeçare ose 3 vjeç e gjysmë me një çrregullim dhe më një herë ka filluar trajtimin, ne vepresim që kur ky fëmijë të vijojë klasën e parë, shqetësimet që i ka shfaqur gjatë zhvillimit të çrregullimit të mos jenë më aq dominante dhe fëmia të vazhdojë zhvillimin normalisht.
E sa është e vështirë me e dalu që ky fëmi ka probleme të tilla, me që në moshë të hershme, për shembull, janë disa fëmi që zakonisht edhe kur e ndrojnë ambientin, si që përmende më herët, nuk jo apin do një reagim. Ose kur i mbajnë një person tjetër më i largët, për shembull. Edhe e marim si të mirë qenë që... është reagim normal. Po. Zakonisht prindrit e kanë shumë të vështirë me i dalu këto të regulime, si do mos shenjat e hershme. Këtu kemi shumë faktor që ndikojnë këtë mos dalim. Për shembull, nëse një çift është prind për herë të pare, ka pak më me vështirë t'i daloj këto simptoma. Gjithsesi është edhe ajo faza e mohimit që prindje ka pak vështirë të pranoj që fëmija mund të ketë predispozit ose rrezikon që të zhvilloj një rregullim të tillë. Gjithashtu ndonjëherë ka ndikuar edhe mungesa e duhur e informacionit, edhe pse besoj që nuk është më aq në mungesë informacioni në lidhje me rregullimet pervazive. Po për ta kuptuar më konkretisht edhe dëgjuesit edhe teleshikuesit, do ishte mirë që të bisedojmë pak për procesin më të rëndësishëm që për zhvillimin e një fëmije, që është procesi i atashimit. Me atashim neve i referohemi lidhja që fëmija ndërton me nënën që në momentet e para të lindjes. Nëse kjo lidhje ose atashimi nuk ndërtohet në formën e duhur, do më thënë në mos shfaqjen e çrregullimeve pervazive, neve presim që ky individ në të ardhmen të zhvillojë edhe shumë çrregullime të ndryshme emocionale, të ketë probleme me vetvlerësimin, të ketë probleme me ndërveprimin me ambientin dhe shumë probleme të tjera të natyrës emocionale dhe shpeshherë edhe çrregullime të tjera jo pervazive, por që lidhen me shëndetin mendor. Nëse nëna e vrenë që kjo lidhje e ndjen gjatë gjithdhënjes ose gjatë ndërveprimit me fëmijën, që lidhja mes saj edhe bebit nuk po ndërtohet, atëherë kjo është një shenjë goxha treguese që ky fëmijë në të ardhmen mund të zhvillojë një çrregullim pervaziv ose një çrregullim të çfarë doshën të shëndetit mendor. Gjithsesi nuk duhet prindrit e rritë të demoralizohen, duhet të jenë sa më insistues. Edhe nëse fëmija, nëse fushnja e tyre nuk reagon kundrejt buzëqeshjes, nuk reagon kundrejt nënës, nuk reagon kundrejt prindërve, duhet të insistojnë derisa ta marrin të paktën një pjesë të reagimit në mënyrë që kjo gjendje e cila ka filluar të zhvillohet mos të avancoj, po që progresi i fëmijës normalisht të jetë me shkallë pozitive. Ilma, me qenë se ju edhe punoni në Tiranë, besoj që edhe keni kontakte të vazhdueshme edhe me prindrit edhe me pacientët e tjerë. Mirë, po na tregoni se kur ndoshta e vrim më shumë prindrit, a fillimisht nga pediatri, kur ato e kam vizitën, apo vetë ma shumë mund t'i dalojnë po? Zakonisht duhet të funksionoj shumë mirë, ka filluar të funksionoj, por nuk është në nivelin e duhur, marrëdhënia pediatër, fëmi, veçanërisht për identifikimin e hershëm të këtyre çrregullimeve. Logjikisht, normalisht, është ajo skema që duhet ndiqet pediatri, është personi ky që cili duhet t'i vërej shenjat e hershme të këtyre çrregullimeve, po zakonisht për shkak ndoshta jo të neglizhencës, po ndonjëherë edhe prindrit, kur nuk i vrejnë këto shenja, nuk i raportojnë tek pediatri dhe neve jemi mësuar që vetëm kur foshnjët së murën shumë ose që kanë goxha probleme shëndetësore, i drejtohemi pediatrit dhe kryesisht interesohemi në lidhje me shqetësimin shëndetësor që ka fëmija duke prindi duke anashkaluar shëndetin mental. Po zakonisht mosha që më së shpeshti kërkon trajtim edhe vije për vlerësim janë 3 deri në 6 vjet, sepse prindrit e vrejnë që fëmija nuk po zhvillon komunikim. Kimi nuk po ndërvepron, mund të ketë edhe sjellje shqetësuese ose stereotipisë që ndihen në gjuhën mjekësore, sjellje përsëritse, mund të kenë dëshira për lodra të çuditshme, mbi ndjeshmërinë ndaj ndriçimit ose mbi ndjeshmërinë ndaj zhurmave ose një indiferentizëm total ndaj ambientit. Janë këto shqetësime të cilët i shtyn prindrit që të vinë të kërkojnë vlerësim psikologjik për fëmijën e tyre. Dhe shumë rrallë, fatkeqësisht në fakt ndodh që vinë më herët për shembull në moshën 1 vjeç ose 2 vjeç, sepse zakonisht janë edhe këto konsultime që mund t'i bëjnë nënat mes vete ose me gjyshrat e fëmijëve, duke e justifikuar në një farë forme sjelljen e fëmijës, për shembull me fjalë ose me këshilla të tipit që kemi pasur dhe ne dikën në familje që ka folur 7 vjet ose dhe gjyshi ka folur me vones ose dhe babai i tij. Absolutisht këto qëndrojnë, nuk mund të themi që nuk janë reale, po neve nuk mund t'ja lëm zhvillimin e fëmijës në dorë të fatit me shpresën që babai i tij ka folur me vonesë ose gjyshi ka folur me vonesë, sepse secili tru është unik. Padyshim edhe normalisht nuk mund të marrim shumë sa i përket shëndetit mendor nga eksperjenca në njëri tjetrit. Kjo pjesa që mund të jenë të trashëgueshme këto probleme, po thoni që qëndron, megjithatë? Qëndron.
Po thuaj se për çdo sëmundje nëse i futemi gjenetikës dhe kuptojmë më shumë me gjenetikën edhe pse është një lami goxha më e ndërlikuar, ka një predispozitë që mund të jetë gjenetike. Edhe për çrregullimet, veçanërisht edhe për autizmin, çrregullimet e spektrit të autizmit, është menduar që është sindrom dhe nëse konfirmohet shkencërisht sindrom, normalisht që rezulton që është një gjen përgjegjës, siç për gjithçka ka një gjen përgjegjës. Kështu që mbetemi në mes dy anëve. Disa studiues mendojnë që janë sindroma të lindura, disa mendojnë që janë ambientale, por nëse i njohim në thelb këta fëmijë dhe e studiojmë dhe analizojmë situatën familjare, situatën ambientale të secilit prej tyre, mund të themi plotësisht që është një kombinim i faktorëve gjenetik, gjithashtu edhe i faktorëve ambiental që ndikojnë në zhvillimin e këtyre çrregullimeve. Edhe pse akoma nuk kemi diçka shumë konkrete për sa i përket shkaktarit, e cila po na pengon shumë edhe për një zhvillim, për zhvillimin e një terapie adekuate, por gjithsesi është e rëndësishme të potencohet që fëmijët me çrregullime pervazive, si që thash dhe më herët, sa më herët të diagnostikohen, sa më herët të trajtohen, aq më sukses që do vijoj zhvillimi i tyre dhe fatmirësisht kemi pas fëmijë që ndoshta nuk ka mbet asgjë prej çrregullimit edhe ka vijuar zhvillimin shumë normalisht, ndjek shkollën normalisht, po gjithsesi prindrit shpesh herë marrin edhe shumë shpresë edhe me të drejtë që marrin nga potencimet të tilla, po që siç e thash edhe më herët, nuk mund ta lëm në dorë të fatit në diçka të tillë. E përmendët që personi kyç që ndoshta mund t'i vërej, këto është edhe vetë pediatri, mi pa ka prind të cilët thjesht nga kurioziteti që duan ndoshta kur t'arri një mosh fëmija, edhe pse nuk ka shfaq as një loj shamët si që simptoma, mirë po që thjesht duan me artë e kjo, me o drejtu të kjo, edhe me shiku fëmija, sa është të jetë zhvillimi të vërej. Zakonisht ndodh jashtë zakonisht shumë rallë dhe është një tendencë e prindërve të ri që lexojnë, dëgjojnë ose njohin fëmijë që kanë çrregullime të tilla, normalisht shqetësohen. Pastaj kur dyshona dhe fillon dyshona dhe tek fëmija, ndodh që e sjellin për vlerësim. Po zakonisht gjithmonë që ndron një arsye, kanë dëshirë për matje të testit të inteligjencës, kanë dëshira të ndryshme për me kuptu për shembull se është më i ndjeshëm ose pse është më reaguës se fëmijët e tjerë, por nuk është që ka shumë prindër të cilët vinë me vetë dëshirë thjesht për bërë një vlerësim psikologjik të fëmijës, edhe pse është shumë e domosdoshme. Edhe nëse joni çrregullim i shëndetit mental, mund të identifikohet edhe një çrregullim tjetër i shëndetit emocional, mund të identifikohet një koeficient pak më i lartë i inteligjencës, mund t'ju jepën udhëzime prindërve se si të qasen me një fëmijë të tillë dhe shumë këshilla të tjera, por fatkeqësisht akoma nuk është një praktikë shumë e ndjekur tek ne. Po. Sa i përket formave të trajtimit, flasim për sindromat të ndryshme, cilat po thoni që një pjesë e studiuesve thonë që janë të lindura, disa të tjerë zhvillohen gjatë rrugës dhe varësisht prej ambientit. Tregoni cilat janë format e trajtimit, ndoshta për secilën ndoshta veç sepse keni kontakt po besoj siç e përmendi edhe Besiona me prindër që fëmijët e tyre kanë probleme. Trajtojmë probleme të tilla. Trajtimi më i suksesshëm që ka realizuar në praktikë goxha i suksesshëm është çasja multimodale. Domethënë një çasje gjithpërfshirje ku përfshihet pediatri, ku përfshihen prindrit, ku trajnohen prindrit se si të çasen, se si të sillen me një fëmijë i cili vetëm është diagnostikuar me çrregullim pervazive, gjithashtu edhe teknika terapeutike. Në Kosovë dhe në Shqipëri, normalisht pa përjashtim, kam parë një tendencë të ndjekjes së terapisë ABA, ose ndërhyrja në sjellje, që kryesisht këta fëmijë mësohen se si të sillen në ambiente të caktuara. Jo domosdoshmërisht kjo terapi është shumë e suksesshme, prandaj prindrit duhet të jenë shumë vigjilent se kush janë këta individ që po aplikojnë këtë terapi, e kanë certifikimin e duhur dhe realisht duhet të jenë shumë vigjilent tek fëmija se apo jep efektet e duhura. Nëse një kontraefekt pa marr parasysh kudo që e trajtojnë fëmijën, nëse e shohin që ato reagime, ato sjellje të reja që fëmija po i mëson nuk janë në mënyrë spontane, atëherë terapia që po ndjekin nuk është e suksesshme dhe duhet të jenë sa më kërkuese edhe për fëmijën, edhe për veten e tyre, edhe për terapistin ose profesionistin që po ndjek fëmijën. Gjithashtu preferohet më shumë ne vendjekin stimulimin kognitiv ose zhvillimin kognitiv të fëmijës, që në mënyrë që fëmija të mos ketë vazhdimisht një nevojë për modelim të sjelljes, por që në një ambient të ri, pas trajtimit
trajtimit. Pas një faze relativisht të gjatë të trajtimit, pastaj varësisht nga diagnoza, po trajtimi mund të jetë nga një vit deri në 3 vite, po gjithsesi kur të përmbyllet, të arrijë që sjelljet e ti brëndësoj sjelljet e mësuara, ti brëndësoj reagimet dhe ti zbatoj ato në mënyrë spontane në ambiente të reja dhe mos të ketë nevojë për ndihmë. Është shumë e rrezikshme kjo gjë, prandaj nuk e potencova pa qëllim që mos u ndalni vetëm tek një teknikë terapeutike. Cila çrregullime janë më të shpeshta që i hasni tek fëmijët kosovare dhe shqiptarë se po, zakonisht rregullimet më të shpeshta është një trend botëror, ndoshta jo vetëm tek ne, janë rregullimet e spektrit të autizmit, gjithashtu edhe ADHD-ja dhe prapambetje mendore, që aktualisht së fundmi një prevalencë të rëndësishme kanë edhe rregullimet neurologjike, por gjithsesi rregullimet që përmenda më herët, veçanërisht ADHD-ja dhe rregullimet e spektrit të autizmit janë goxha të hasura. Sipas statistikave në Shqipëri mendohet që një në 88 fëmijë diagnostikohet me çrregullimet e spektrit të autizmit dhe nëse bëjmë një përllogaritje të thjeshtë, dhe pse si jemi ekspert të fushës, duke konsideruar popullsinë e Kosovës, në Kosovë vibie diku një në 66 fëmijë të diagnostikohet me këto çrregullime. Numri real është shumë në rritje dhe nuk është identifikuar akoma një arsye që pse ky numër i këtyre çrregullimeve po rritet, por çesësi duhet të specifikojmë që edhe numri profesionistëve dhe shkëmbimi informacionit është në rritje dhe duket sikur është në rritje, por që realisht qëndron dhe është shqetësuese, por ne shpresojmë që me punën e vazhdueshme do identifikon shkaktare dhe do jetë më e mundshme mundësia e parandalimit dhe trajtimit të këtyre çrregullimeve. Janë fëmijë autik më shumë që dominojnë në vend të ne, apo kanë sindrome të tjera, pra çrregullime të tjera? Edhe tek ne dominojnë çrregullimet e spektrit të autizmit, pasuar pastaj nga çrregullimet e hiperaktivitetit me deficit të vëmendjes, gjithashtu dhe retardimi mental ose vonesa mendore. Një rëndësie e posaçme besoj është edhe mënyra se si qasemi fëmijëve, pra moshave të hershme, po përgjësi edhe personave që kanë çrregullime kështu në moshë të rritur, si i qasemi ne përgjësi si shoqëri dhe si trajtojmë këtë që? Në fillim, kemi pasur të themi të drejtë një arzakonisht shumë paragjykime. Kemi pasur paragjykime, kemi pasur ndoshta dhe sy jo dashakec, po sy vëzhgua se cili i ka bërë të ndijen në siklet prindrit, në siklet fëmijet. Unë e thashtë dhe në fillim, neve kemi menduar që fëmijet nuk kuptojnë, por jo fëmijet kuptojnë. Tani mund të egzistojnë ide të tila që fëmijet me autizm ose fëmijet me çrregullimet të ndryshme nuk i kuptojnë emocionet e tjerve, nuk i kuptojnë paragjykimet, po jo, i kuptojnë dhe këto si, i rëndojnë shumë situatën. Qasja jonë si shoqëri, në fakt mund të themi që le shumë për të dëshiruar dhe ka akoma punë për të bërë, veçanërisht në Kosovë dhe në Shqipëri, po në Shqipëri sikur është zbutur pak më shumë stigma dhe paragjykimi kundrejt rregullimeve. Shpeshherë në Kosovë kemi ankesa të prindërve, për shembull, nëse duan ta inkuadrojnë fëmijën në një kopsht ose në klasë të parë, kanë ankesa nga prindërit e tjerë që një fëmijë me autizëm po pengon procesin mësimor ose kanë frikra të ndryshme. Normalisht arsyetohen edhe prindrit e tjerë, por autizmi absolutisht nuk ju vjen asnjë lloj e keqe fëmijëve të tjerë nëse integrojnë në rrethin e tyre një fëmijë me autizëm. Posë që studimet e fundit kanë parë që sa më herët fëmijët me zhvillim tipik ose me zhvillim normal, ta quajmë neve, kanë kontakt dhe mësohen të ndërveprojnë me një fëmijë i cili ka një çrregullim zhvillimi, rritet empatia tek këta dhe një person empatik absolutisht në asnjë moment të jetës nuk mund të jetë i dëmshëm për shoqërinë. Mirë po, a ndikon në përgjegjësimin e gjendjes të këtyre fëmijëve, do thotë kur ndoshta dhe bullizohen edhe pej shoqërisë së tyre, por shkak se janë të moshës së ri dhe që nuk dinë edhe kanë ndoshta informacionin e duhur nga ana dhe vetë prindërve. A përkeqësohet gjendja e atij fëmijës? Pa dyshim që përkeqësohet, por fëmijët zakonisht nga mosha 3 deri në 6 vjet është pothuajse e pamundur të bullizojnë njëri tjetrin. Fillon bullizimi sepse ata e mirë kuptojnë njëri tjetrin, e mirë kuptojnë ankthin, e mirë kuptojnë gjendjen emocionale të njëri tjetrit, por bullizimi mund të ndikohet pa dashje nga prindrit. Nëse një fëmijë me zhvillim tipik i dëgjon prindrit e vet duke komentuar një shqetësim që në klasën e tij ose në kopshtin e tij ka një fëmijë me autizëm që mund të jetë agresiv, që jo në të gjitha rastet, është nuk është agresiviteti simptoma autizmit, atëherë mund të fillojë të qaset me fëmijën me frikë ose mund të tregohet duke përpjekur që të jetë ta mbroj vetveten, mund të tregohet agresiv kundrejt një fëmijë me autizëm pa arsye. Por nëse neve nuk ju hapim rrugë fëmijëve me autizëm ose fëmijëve
të cilët kanë një çrregullim tjetër zhvillimi, padyshim që gjendja e tyre përkeqësohet sepse mbesin vetëm në terapi, nëse kanë mundësi të ndjekin një terapi, edhe pse shteti në fakt në Kosovë nuk është që ofron shumë mundësi mbështetje për këta fëmijë konkretisht që të ndjekin programe terapeutike, qoftë privat apo në institucione shtetërore, dhe me sa kam informacion, nuk është që ekziston një institucion shtetëror kryesisht për trajtimin e çrregullimeve pervazive, prindrit detyruan të paguajnë vetë, dhe nëse neve nuk ju hapim rrugët në që thash më herët, atëherë realisht gjendja atyre mund të përketsohet dhe një barë goxha e rënd na bie edhe neve si shoqëri. A mund tjetë kjo e fundit edhe ajo që e përmendëm pra mënyra se si nuk i qasemi në formën e dur, një arsye që shumë rase, ndoshta shumë familje i izolojnë kushtimisht me quajt kështu fëmijët e tyre që kanë çrregullime dhe mundohen të mos i shfaqin shoqëri. Po, fatkeqësisht ka shumë raste të fëmijëve dhe të personave të rritur me çrregullime mentale që janë të izoluar. Faktori i paragjykimit është ndër faktorët më ndikues që i shtyn një familje ta marrë një vendim të tillë, gjithashtu edhe ana ekonomike, në pamundësi të ndjekjes së një trajtimi adekuat për rastin në fjalë, për një çrregullim të caktuar, normalisht që gjendja do agravojë me kohën edhe familje, sikur nuk mund të themi zgjidhje sepse ajo absolutisht nuk është zgjidhje, po nuk i mbetet formë tjetër veprimi, por gjithsesi paragjykimi dhe mosmundësia ndonjëherë nuk është mjaftueshëm faktor mjaftueshëm në izolimin e personave të tillë. Gjithsesi duhet gjetur zgjidhja, edhe pse nuk ekzistojnë institucione konkrete kompetente për këto çrregullime, po që në institucionet shtetërore, spitalore mund të merren udhëzime, mund të merren drejtime se çfarë mund të veprohet me persona të tillë dhe në asnjë formë izolimi. E përmendët që në Kosovë nuk ka diçka ndonjë institucion konkret që merret pikërisht me këto me çrregullime pervazive. Në Shqipëri çfarë kanë bërë ata më shumë se ne? Do thotë ka, në fakt është vendi më i madh, ka institucione shoqata kryesisht që trajtojnë dhe ndjekin, vëzhgojnë këta individ, por në kuadër të shtetit, do më thënë, funksionon në form të hierarkisë që fëmija merë një udhëzim, merë një diagnozë në qendrat spitalore, pas ta orientohet se si do të ndjeki terapin. Normalisht nëse ofron, ka qendra shtetërore që ofrojnë shoqata, gjithashtu ka dhe shoqata jo fitim prurse të cilat mbahen me fonde dhe që mbështesin këta fëmijë. Ka më shumë hapësirë dhe ka më shumë ta themi mundësi zgjedhje. Ndërsa në Kosovë ekziston, domethënë në sistemin hierarkik ekziston një vlerësim e tillë, po që prindrit raportojnë që ka shumë vështërsi të ndiqet. Po kthehemi edhe një herë pak te fillimi, te krejt pjesa e kur janë foshnjë pra dhe dallohen ato shenjat e para, po sa ka rëndësi edhe shëndeti i nënës në krejt këtë fazë, pastaj si ndikon sa ka rëndësi shëndeti i nënës në shfaqjen e këtyre çrregullimeve, është një temë që është diskutuar edhe vazhdon shumë të diskutohet. Por të themi që me studimet e fundit, sa është parë që sa është i rëndësishëm shëndeti i nënës gjatë periudhës së shtatzanisë, aq është i rëndësishëm edhe shëndeti i babait. Se zakonisht kur përmendet shëndeti i nënës gjatë shtatzanisë, sikur varion ajo pesha e fajit që nëna është përgjegjëse, pak a shumë përgjegjëse tërthorazi, që një fëmijë të zhvillojë një çrregullim pervaziv ose një çrregullim të spektrit të autizmit në të ardhmen. Është parë që toksinat që mund të jenë, që mund t'i marrim neve nga ushqimi, nga pesticidet e ushqimit, nga ekspozimi i tepër në rreze që nuk janë të shëndetshme për organizmin ton, tek të dy prindrit ndikojnë pothuajse njësoj dhe absolutisht nuk mund të varijojë pesha e fajit vetëm tek nëna, po te dy prindrit për shëndetin, qoftë shëndetin shëndetësor, normali fiziologjik, qoftë shëndetin mental, janë një lloj përgjegjës. A duhet të ketë një kujdes më të shtuar? Normalisht, sidomos para periudhës tani çiftet e reja, periudhën e shtatzanisë dhe e ndjekin teknikën e paraprgatitjes, teknikën e planifikimit familjar, kështu që ajo periudha para shtatzanisë duhet nëna dhe të dy prindrit pa diskutim të kujdesen shumë për me çfarë ushqehen, të kujdesen për përdorimin e produkteve të mirëmbajtjes, domethënë të reduktohen produktet e mirëmbajtjes nëse nuk janë të domosdoshme, gjithashtu duhet të rishqyrtohen a është e nevojshme të përdoren këto produkte gjatë periudhës së shtatzanisë, domethënë ka pafund këshilla që mund t'i marrin edhe nga mjeku i familjes, ndoshta edhe jo nga mjeku specialist, çfarë duhet të veprohet gjatë periudhës së shtatzanisë që shëndeti i nënës dhe të dy prindërve të
ketë normalisht në nivelin e duhur që të ulim prevalencën, të ulim rrezikshmërinë që një fëmijë ose foshnja ose fetusi të zhvillojnë një shregullim në të ardhmen. Por e them gjithsesi, akoma nuk kemi diçka të konfirmuar, por mbeten teori të cilat po studiohen të konfirmohen nëse qëndrojnë ose jo. I përmendët ushqimin mi, po a ka të bëjë edhe gjendja emocionale, ndoshta e prindërve gjatë kohës, përderisa ende fëmia nuk arrin. Po, kemi pasur shumë raste, pothuajse të gjitha rastet që marrin një diagnozë të tillë, jemi duke e realizuar edhe një studim të cilin do ta publikojmë shumë shpejt me faktorë të mundshëm të rrezikut në kontekstin shqiptar që mundin të ndikojnë në shfaqjen e këtyre çrregullimeve dhe kemi parë që pothuajse secila nën dhe ka shumë pak nëna që kanë thënë që jo, por shumica prej tyre kanë pasur një ngjarje të rënë traumatike gjatë periudhës së shtatë. Do më thënë, kur them ngjarje rënd traumatike, shpesher individet ose njerëzit mund të mendojnë që domës dëshmërisht duhet të ndodhë diçka e jashtëzakonshme që një vetë të traumatizohemi. Jo, mjafton që një ngjarje të mos e bëjë të ndjejë individin emocionalisht mirë, të t'i lëndojë emocionet e individit dhe ajo të cilësohet ngjarje traumatike. Po thuaj se secila në gjatë periudhës së shtatzanis ka pasur ngjarje të tilla, gjithashtu një vetë gjatë periudhës së shtatzanis duhet të kemi jashtëzakonisht shumë kujdes edhe për shkak të ndryshimeve hormonale që janë fiziologjike, që jemi akoma më të ndjeshme, duhet të ketë shumë kujdes edhe ambienti social në të cilin nëna gjendet. Për shembull, nëse kanë pasur probleme, se zakonisht neve kemi edhe problemin e bashkëjetesës me normalisht me familjarët e bashkëshortit e gjërat të tilla, duhet të bëjmë paqe. Deri vetëm sa shtatzania të përfundoj normalisht të shkojnë në formën e duhur që nëna të jetë mbrojtur emocionalisht në mënyrë them prapë që të ulim rrezikun, sepse ka shpesh ndodhë që ka dhe nëna të cilët shtatzanin mund të kenë kaluar në mënyrën më të mirë të mundshme, më ushqime të shëndechme, pa ndonjë trazir, pa ndonjë traumë emocionale, por që fëmijet e tyre kanë zhvilluar një shregullim të spektrit autizmit ose një shregullim tjetër të shëndetit mendor. Po sa i përket rasteve kur për shembull krejt në fazën e hershme, shihet që embrioni në barkun e nënës zhvillohet në formën më të mirë të mundshme, po për shkak që rrethanash të ndryshme traumatike siç e përmendëm, pastaj mund të shfaqen probleme çrregullimesh. A janë raste të shpeshta të kësaj? Janë raste të shpeshta veçanërisht çrregullimet e spektrit të autizmit, çrregullimet pervazive, ADHD-ja prapambetja mendore nuk vërehen gjatë periudhës së shtatzanisë dhe zhvillimi normalisht i fetusit shkon duke plotësuar të gjitha kriteret e normales. Nuk është që mund të vrejë diçka që nuk po shkon. Janë raste të tjera ato që mund të vrejmë neve gjatë periudhës së shtatzanisë. Por kur jemi te traumat edhe që e biseduam në lidhje me aspektin ambiental se sa ndikon ambienti, është parë edhe besoj që është e dëgjuar që po ndodh shpesh herë edhe keq diagnostikimi ose ngatrimi i diagnozës së autizmit me çrregullime të tjera. Për shembull, gjatë periudhës sidomos nëse fëmia nuk e përmbyll mirë procesin e atashimit, që është lidhja me nënën, e cila është themelore në dy vitet e para të jetës, ky proces i atashimit mund të shoqërohet edhe nga ngjarje traumatike që mund t'i ketë ndodhur nënës dhe nuk mund të këtë qenë aty për fëmijën e saj që t'ja ofroj të gjithë emocionalitetin e mundshme, të gjithë dashurinë e mundshme, atëherë kemi parë që këta fëmijët zhvillojnë një çrregullim i cili ka të gjitha simptomat e autizmit, por nuk është autizëm, është trauma e ardhur nga neglizhimi. Këta fëmijë trajtohen. Normalisht trajtohet edhe kalon me psikoterapi, po që ne vepresim për ta trajtuar këtë çrregullim, presim që kur fëmia të ketë filluar komunikimin, edhe pse nuk është tipik autizëm, edhe këta fëmijë nuk e fillojnë komunikimin në moshën e pritshme. Por me nxitje krahasuar me diagnozat e tjera, kjo diagnozë sikur kalon pak më lehtësisht. Prandaj duhet pasur shumë kujdes, sidomos në dy vitet e para të jetës të zhvillimit të fëmijëve, sepse janë themelore, edhe nëse nuk zhvillojnë një rregullim tjetër, duhet të mendojmë për gjendjen e tyre emocionale, sepse që në dy vitet e para të jetës së tyre do vendoset, le ta themi, ajo vula se çfarë personaliteti, çfarë emocionaliteti, çfarë temperamenti do jetë ky fëmijë në të ardhmen. Mi pa janë të shërueshme, të thotë nëse këto raste zbulohen shumë herët, apo ndoshta vetëm doza mund të lehtësohet? Çrregullimi që përmenda që ka lidhje me trauma nga neglizhimi, kalon, mund të themi që kalon
plotësisht dhe fëmija vjen normalisht. Për çrregullimet e shëndetit mendor, veçanërisht për çrregullimet e spektrit të autizmit, çrregullimet e tjera pervazive, deri në momentin që nuk i klasifikojmë si sëmundje, nuk mund të përdorim termin shërim. Gjithsesi, me trajtimin e duhur, me vlerësimin e duhur, fëmija mund të rikuperohet në mas të jashtëzakonshme, siç e përmendëm dhe më herët, vjojnë shkollën me normalisht, janë shpeshherë ndodhë që kanë edhe dhunti, qoftë në pikturë, qoftë në muzikë, qoftë në matematikë, qoftë në lexim, qoftë në aftësinë për të mësuar shumë gjuhë të huaja, kështu që nëse trajtohen me kohë, po mund të rikuperohen jashtëzakonshëm. Të flasim pak edhe për Down sindromën, një sindrom tjetër po ashtu, sepse shumë shpesh e kemi pas edhe personat me Down sindrom pjesë materialeve tona. Kjo ndoshta e nënkupton faktin që me këto sindrom më tepër janë të integruar në shoqëri dhe kanë gjithë përfshirje krahasuar me personat autik. Do duhet qëndronte edhe tek ta të fundit, po e njëjta si ishin. Patyshem, duhet të qëndroj edhe tek personat me autizëm, por në mungesë të komunikimit edhe shpeshherë në mungesë të trajtimit, gjendja e fëmijëve me autizëm agravon. Jo për shkak të çrregullimit, më shumë për shkak të faktorëve ambientale dhe sikur rritet ajo pesha e paragjykimit, rritet ajo tendenca për të friksuar nga një fëmijë që ka autizëm, po jo absolutisht unë e thash agresiviteti ose dhunimi i tjetrit absolutisht nuk është simptom autizmit. Dërsa me sindromën Down jemi mësuar sepse kemi ndëgjuar ndoshta pak më herët, fushë ka pasur ndoshta më shumë fushata sensibilizuese dhe profesionistë të cilët kanë dhënë më shumë mund dhe kanë dhënë më shumë punë që ta informojnë personin, aq më tepër neve sindromën Down e njohim edhe si sindroma ëmbëlsisë, edhe shumë mirë që është zbutur stigma e paragjykimit, unë shoh edhe për gëzoj edhe shumë biznese që kanë nisur iniciativën që punsojnë edhe persona të tillë, edhe gjithkush që ka pasur kontakt me një fëmijë ose me një individ me sindromën Down ose me një fëmijë me autizëm e din që absolutisht asnjë lloj e keqe nuk vjen nga këta individ. Ëmbëlsia me të përfitë qëndron të ata persona. Po. Irma, në mi qënë se dhe ke marë në minutat e fundit të dedikuar për këtë rubrik, do të tonim edhe një këshill nga ana juaj për të gjithë prindrit të cilët janë duke na ndjekur tani. Për të gjithë prindrit, jo çdo fëmijë që nuk flet mund të ketë autizëm, mund të ketë shumë çrregullime të tjera dhe sa më i hershëm ndërhyrja, aq më i suksesshëm do të jetë trajtimi dhe normalisht që fëmia, nëse prindi nuk e humbet besimin tek fëmia e tij, varësisht nga rëndësia, varësisht sa e vështirë është diagnoza, ai fëmijë ka për t'ia dalë dhe shpesh herë kam thënë edhe do vazhdoj ta them, të kesh mendje nuk është turp, kështu që edhe të shkosh te psikologu nuk është turp, qoftë për prindrit, qoftë për fëmijët, edhe do ishte mirë që edhe neve si shoqëri të fillojmë ta aplikojmë që biseduam më herët, vlerësimin psikologjik të fëmijëve, të adoleshentëve, tek të rriturve, edhe nëse nuk ka ndonjë shenjë shqetësuese. Patjetër, ne po falenderojmë shumë. Ju faleminderit juve për ftesën.